Ndërsa Ilir Meta priste në presidencë, kryeministri Edi Rama shkoi në takimet e tij të zakonshme të paradites. Ai sot ishte në njësi numër 4 të krye qytetit, ku tha dhe arsyen se pse refuzoi ftesën e Metës. E ka marrë përgjigjen shumë qartë ajo histori nga edhe nga kolegji zgjedhor, se është kolegji zgjedhor gjykata që vendos edhe është pa të drejtë ankimimit. Pra askush nuk mund të vërë në diskutim vendimin e kolegjit zgjedhor, që ka praktikisht ulos zgjedhjet. Por gjatë gjithë takimit, Rama përmendi Metën dhe ka filluar ta shohë si lider i opozitës. Presidenti ka marrë drejtimin e opozitës. Dështon Luli, ndërhyn Iliri. Ajo dita që Bujari Shani duket si Jeffersoni, të habi e madhe. Një krahasim Rama e bëri edhe me Sali Berishës dhe Lulzim Bashës. Edhe Saliu, tani, një krahasim me Lulin, falj. Shumë i vështirë, shumë i egër, shumë po. Saliu s'ka hik një një falj zjedhe. Kur ishte vetë, në kishte përgjegjësi vetë, i dilte gjësë për balë, edhe ka që më Luli është të më vjen pikë realisht të dy njënë si kur këndonë.